Maturantët këtë vitë do të kenë më pak mundësi zgjidhje e degësh për në universitete. Ministre e arsimit, Sportit dhe Rinis kanë zirë një udhëzim, ku maturantët në raundin e dytë të aplikimit do të kenë mundësi të zgjidhje 7 degë nga 10 që ishin më parë. Kurse për maturantët, të cilët nuk dalin fitues në raundin e dytë, në të tretin do të kenë pesë mundësi zgjedhjeje. Reduktimi i degëve ul mundësinë e maturantëve për zgjedhje që nuk e gjejnë vete në raundin e parë. Nxënësit do të kenë në dispozicion disa faza për të regjistruar në universitet, por edhe këtu me urdhrin e ri të ministrisë do të ketë ndryshime. Në raundin e parë do të ketë gjashtë faza 48 orëshe, nga shtatë që ishin vitin e kaluar. Në të dytin do të jenë katër faza 48 orëshe nga pesë dhe në raundin e tretë vijon me tre faza. Kjo gjë ju le të lirë universiteteve të përshtasin kuotat e deklaruara si pas dekve. Gjithashtu, për të gjithë nëzënsi, do të jenë universitetet të cila do të vendosin kriterin e notës mesatare. Maturantët diri tani kanë dhe provimin e para të të gjuhë së huaj e do të vijojnë në datën 15 me letërsin, më pas matematikën dhe lëndët me zjedhje.